Misionet diplomatike në Britani, Senegal dhe Kroaci rehatoi me objekte më 2023. Si vjet Ministria Punëve të Jashtme në plan ka blerje në godinave për shërbime tjera diplomatike, në disa prej qyteteve të rëndësishme botërore për çka kishte njoftuar shefja e këtij dikasteri. Deri tani jemi në negociata me Berlinin, me Romën edhe me Parisin. Gërvala kishte thënë që janë të hapur edhe për ofertat të tjera nga përfaqësuesit e misioneve, që identifikojnë objektet serioze, pa dhënë detaje se në çfarë kritere bëhet kjo. Nuk dihet se si do të bëhet përzgjedhja për godinat në tre qendrat botërore, por nga dikasteri jashtëm kërkohet që për këtë të bashkëpunohet me shtetet pritëse. Ta keni parasysh se në qytetet e mëdha, për shembull, ka vende të cilat nuk janë të sigurta dhe nuk rekomandohen për vendosjen e trupit të diplomatik të vendeve të huaja. Kontratat e objekteve që MPJD-s i kushtuan rreth 10 milion euro, ajo nuk i paraqitej në raportin vjetor të vitit të kaluar. Nga ky dikaster po kërkohet transparencë në procesin me rëndësi diplomatike, por edhe kujdes në shumat e shpenzuara. Objektet e ambasadave duhet të përkojnë me nevojat e shtetit të Kosovës, përkatësisht me nevojat e shërbimeve për qytetarë që jetojnë jashtë Kosovës. Qeveria kishte vendosur më 2021 për rritje në numrit të objekteve, të blera për ambasadat. Në Serbi,